Përshëndetje miq. Sot do doja të flisnja për temën e gazetarisë. Është një temë të cilën neve nuk para e rrahim, nuk para e rrahim për faktin se e marrim të mirë qen një paprekshmëri tonën, një qëndrimin tonën superpartes. Çka vjen nga një heroizëm që kanë bërë gazetarët nëpër botë. Unë nuk dua të fusu gazetarinë shqiptare, gazetaria shqiptare në përgjithësi është banale. Por, para arsit e këti profesioni në bot, kanë bërë veprime të cilat kanë përmbysur qeveri, kanë zbuluar skandale, kanë vendosur rregulla loje të cilat në një farë mënyrë e kanë bërë që ky të quhet pushteti i katërt. Dhe këtë pozicion e ka harritur duke thënë të vërtetën, duke luftuar me padrejtësinë dhe duke mos marë rolin e heronjve. E them këtë nisur nga fakti sepse në Shqipëri ka filluar banalizohet ky profesion. Neve sot jemi në një pikë që gazetarët në përgjithësi janë ignorant, nuk kanë njohurit minimale historike, nuk kanë njohurit minimale politike, nuk kanë njohurit minimale ekonomike. Neve sot kemi një gazetari e cila ka marrë gjuhën partijake dhe ndjehet rehat në këtë gjuhë. Ka marrë atë gjuhën populiste dhe ndjehet rehat në këtë gjuhë. Shikoni studiot televizive. Në studiot televizive, gazetarët thjesht marrin gjuhën e partisë që i përkasin dhe flasin me atë gjuhë. Nuk kanë pikë dyshimin atë që flasin, nuk ju gjejnë pikë gabimi partive të cilat mbrojnë, nuk ju gjejnë as edhe një tëmet udhëheqësve liderëve të tyre. Kjo nuk është gazetari, kjo vetëm gazetari nuk është. Nuk gjen ose e gjen shumë radh një analist të pavarur. Unë e kuptoj që mund të jesh i majt, mund të jesh i djathtë, por se cila për këtyre lëvizjeve, se cili për këtyre rreshtime ka problematikën e vetë, nuk e gjen gazetarët shqiptarë. Gazetarët shqiptarë marrin shablon gjuhën e partive. Gazetarët shqiptar janë me deficienca dhe gropa të mëdhaja në qoftë edhe në drejtshkrimin e gjuhës shqipe. Ke prej tyre të cilët jo vetëm që s'din të bëjnë një lajm, por jo vetëm që s'din të shkruajnë një artikull, por nuk din të shkruajnë korrekt gjuhën shqipe, nuk din të bëjnë korrekt një lajm në Facebook. E me gjitha të për këtë kërkojnë një aureol, si kur bëjnë një mision të veçantë, në fakt vetëm në Shqipëri nuk është misioni veçantë ky. Është një mision i cili është më falni një profesion si gjithë të tjerët. Është një profesion si ai i mjekut, është një profesion si inxhinierit, si doktorit, si policit, ku ti duhet të respektosh rregullat e bashkëjetesës në shoqëri, ku ti nuk duhet ta ndjesh veten të veçantë pse ke një bejsh ku shkruan gazetar, sepse ti shpeshherë je më deficient në kulturë sesa mjeku, inxhinieri, oficeri policisë që ke përballë. Pastaj këtu dua të shtoj një vest të tmerrshëm të kohëve të fundit ku ngrihen portale për të vënë gjoba. Neve shikojmë që një gazetari cili nuk është shquar për asnjë gjë, të bësh një portal në botë duhet të jesh dikushi, sepse është ai emër që thith mbrapa pastaj lexoshin. Ktu janë persona që janë kërkushi dhe bëjnë portale, për çfarë i bëjnë? Për të vendosur gjoba. Në ato portale nuk ke fe investigimi, në ato portale që vendosin gjoba ti nuk ke një fakt i cili të merret dhe të shtjellohet, jo vetëm spekulohet me një fakt dhe këtë gjuhë kanë mësuar burr, duke e tjerur. E përdor shpeshherë këtë argument, duke thënë që Nën Terezën mund ta paraqesësh si të duash, një shenjtore e cila merrej me mirëritjen e fëmijëve jetim, por një gazetar i pa skrupull mund ta paraqiste si trafikant e fëmijësh. Jam i bindur që nëse Nën Tereza do ishte në Shqipëri, 80% e gazetarëve do ta paraqisnin si trafikant e fëmijësh në mënyrë që të vinin gjob. Sot nën emrin e gazetarisë fshihen persona të cilët vendosin gjoba për llogari të ndërtuesve, për llogari të biznesmenëve. Dhe pastaj kur dikush u kthe e thon, "Çne, un jam gazetar, si mund ta bësh këtë?" Po, po ti je gazetar, po ti je njëri i thjeshtë, i cili ke vetëm një detyrë, të shkruash artikuj, të japësh opinione,
të zbulosh fakte. Mirë po e dukusht e keqja, ana e shumtuar e kësaj, ana e shumtuar është që 95% e atyre që i thonë gazetarë nuk kanë shkruar një artikull në jetën e tyre. Shqyqë që ka dalë mikrofoni, rëmbejnë mikrofonin dhe grinë salat nga mëngjesit deri në darkë. Marin gjuhën e partive edhe fillojnë e rrezitojnë para mikrofonve dhe para kamerave dhe ti të thuash që ky bëri namin, iq asgjë, një vrim në ujë, ka bërë atë që thot partia, vese tonaliteti zërit është tjetër. Vendosin gjoba, provokojnë opinionin duke e nxirë. Jam i bindur që shumë për atyre që ikin nga rkesën negative për këtë vend e kanë nga gazetaria shqiptare. Një gazetari e cila nuk lodhet fare të shëmtoj fakte pse ky vend është i pajetushëm, por merr gjuhën e atyre që e shajnë këtë vend dhe e shumfishon. Politika e poshtë nuk rrihet më këtu, korrupsion, turizmi cop-cop, bëjnë fotomontazh, sikur në bregdetin shqiptar është mbushur me shishe. Janë që të gjitha fakte që tregojnë një papërgjegjshmëri dhe pahafësi skandaloze të këtyre gazetarëve. Ju bërtasin policëve, me çdo drejtë i bërtet policit. Ti e di që po ti bërtasësh policit në çdo vend të botës të marrin rraka pjekthi për leckash dhe përfundon në qeli, me çdo drejtë ti filmon policin. S'ke të drejtë ta filmosh policin. Provoje ta filmosh në Itali ose në Gjermani ose në Greqi, ja vësh telefonin përpara hundës se çfarë të gjen. Se çfarë të gjenë me policin? Jemi në një situatë ku ka një spekulim të të mërshëm, një spekulim abuziv, një spekulim të ndyrë me këtë profesion duke bërë që të zhvlerësohet vërtet profesioni i gazetarit. Janë, më i kam provuar në ambjentat të tyre, unë kam bezinu fakta që u e vetën gazetar, në qofë se që u e më gazetar me këtë loj nivelli, po hiqë një 5% që realisht janë gazetar, realisht janë njerëz me kultur, këta janë drangulla dhe nga kultura. Jam i bindur që po t'i marrësh në një provim historie, këta nuk din historinë e Shqipërisë, pra ndaj gazetaria shqiptare ka arritur në këtë derexhe. E gjeni në për portale, e gjeni në për gazetat e printuara të shtypura, një analizë për gjendjen ndërkombëtare, zero. E gjeni një analizë për gjendjen e vendit me referenca, zero. Pse? Sepse janë usuar që të gjithë që të marrin gjuhën e partisë. A ka faj pushteti në katandisjen këshu të gazetarisë? Pa tjetër që ka. 4 vjetë për para, kryeministri na mori, na arreshtoi portrete dhe tha, ky ka dri, ky jo ka dri, ky ka dri, ky jo ka dri. I mori të gjithë me radhë. Pa tjetër që ka në banalizimin dhe në një rritje të agresivitetit të njerëzve të korruptuar që vërtet do të prekeshin nga gazetaria reale dhe do të ishin lagurisht për para opinionit publik. Por kjo degradoi jo vetëm gazetarin, por i dha një krah pikrisht këtyre gjobaxhinve, pikrisht këtyre gjysmë analfabetëve që pretendojnë që bin gazetari investigative, gazetari politike, opinione e njëri tjetër. Dhe jemi në gjendjen ku jemi sot. A ka nevojë për një reform? Pa tjetër që ka nevojë për një reform, pa tjetër që ka nevojë për ligje, sepse shikoni, është kjo lloj gazetarie që bën edhe këtë lloj opinioni publik. Po të hapësh gazetat italiane, gazetat amerikane, edhe komentet e lexuesit janë komente të rafinuara. Pse? Po në qofë se një gazetar është një gazetar i kulturuar, në qofë se gazetaria duhet gazetari e kulturuar, edhe lexuesi vetë, i cili është pasiv, është objekti i gazetarisë, do matet, është si ai që kur futet në një ambient të rafinuar, kur futet në një galeri arti, automatikisht nuk flet me zë të lartë dhe nuk përdor fjalë banale. E njëjta gjë me gazetarin. Po në qoftë se ti në gazetari ke futur njerëz që jo vetëm nuk përpiqen të ecin kulturalisht, por përpiqen që prapambetjen e tyre, mungesën e kulturës, t'ja imponojnë edhe masës të madhe, atëherë këtu fillon problemi madh edhe i shoqërisë shqiptare. Kështu që ka nevojë për një reformë e cila reformë duhet filloj që nga portalet, të mbash një portal është shumë e vështirë, të ruash pavarësinë e këtij portali është akoma më e vështirë.
Por ama, nuk mund ta diskreditosh punën e disa njerëzve që bëjnë vërtet një heroizëm për të mbajtur filizat e një shtypi të lirë, ta degradosh nëpërmjet këtyre njerëzve të cilët hapin portale, me 50 euro hap një portal dhe pastaj fillon edhe këput mufka dhe vendos gjoba aty. Po kështu edhe për gazetarin e terrenit, po kështu edhe për opinionistët, për gjithçka duhet të ketë një mas, duhet të ketë, nuk mund t'i lihet tregu të lirë, nuk mund t'i lihet tregu të lirë, sepse kemi treguar që abuzojmë me lirin, dhe të paktën qofse do akuzojmë i pasaj për shtypjen e fjales të lirë, që unë mendoj që vetëm fjale lirë nuk është, po është fjale abuzive, atëherë të krijojmë një ambient ku ky lloj këpushe mësritet. Si gjithmonë, unë ju rikujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV, dhe të kanalit Rudina Xhunga, dhe gjithashtu të lini komentin tuaj. Faleminderit.